Policia e Tiranës referoi në prokurori materialet për 2000 këtë kirurg, ginekolog dhe një infermire në maternitetin Koço Gliozheni pas kallëzimit të familjarëve në lidhje me ngjarjen e rënë të së premtes, u humbi jetën nëna dhe foshnja e saj. Organi akuzës do të hetojë mjekët Drita Andeçka, Elidon Klosi dhe infermire Nazime Ceni në rast se kanë neglizhuar trajtimin e 35 vjeçares Aida Çajka apo nëse kanë kryer mjekim të pakujdesshëm. Paralelisht me hetimet e prokurorisë, çështja po shqyrtohet edhe nga urdhri mjekut. Dosja përgatitet, sepse në rastin konkret duhet të shikohen të gjitha halkat, analizimi të gjitha fakteve, do të sqarohet që kemi një gabim mjekësor, kemi pakujdesi apo neglizhencë mjekësore, kemi gabimet të sistemit. Ministri i Shëndetësisë foli për herë të parë për këtë ngjarje. Beqa mohoi mungesën e neglizhencën e buzave të bardha dhe kërkoi kujdes në trajtimin e çështjes deri në përfundimin e hetimeve. Shpreh keqardhjen e kushtimeve të familjes për gjallë, ka ndodhur një nën, foshnja e saj ka lënë dy fëmijë tim. Sistemi ka funksionuar. Mjekët dhe personeli mjekësor kanë qenë aty. Ekzaminimet janë kryer qoftë imagjerike, qoftë laboratorike. Është transportuar me autoambulancë nga një spital në tjetrin me personel mjekësor, sepse situata ka qenë e komplikuar, janë raste shumë të rralla me përqindje shumë të ulta që ndodhin, ajo ka patur një hemoragji nga një dëmtim në shpretk. Të bëjmë një vlerësim të plot dhe të ftohtë dhe sigurisht të mos hedhim direkt barrën tek mjekët pa dalë konkluzionet. Vlerësimet e mjekëve dhe të dhënat e para të mjekësisë ligjore përcaktuan si shkak të mortalitetit të nënës dhe foshnjës së saj, hemoragji në shpretk. Ndërsa hetimet do të zbardhin arsyet e vdekjes dhe kryerjen ose jo të ekzaminimeve përkatëse.